Në seancën parlamentare të sejintes, në munges të shefit të qeverisë Edi Rama dhe një pjesë të kabinetit ministror, majoranca projektorin i la ministrave të rinj. Debati erdhi për rastin e krimit në Kavaj, ku përgjigjes e dhënë një ditë më parë në komisionin e medias nga ministri i Brendshëm Leshaj, kryedemokrati Lulzim Basha i vuri njollën e turpit. Kriza ka arritur dimensione tragjike, çdo ditë ka lajme tragjike nga vendi. Pasigurisë dhe pacipsisë me cilën shprehet ministri i Brendshëm për ngjarjen tragjike në Kavaj. Por ministri i ri luajti xholin që në dorën e parë. Kur nuk do të arrini që prej ministrisë Brendshme, të cilën unë drejtoj, të prodhohen viktima në bulevardin kryesor të Tiranës. Keni 4 të vrarë në CV-n tuaj. Prandaj kur ta drejtoni gishtin, mendoni mirë. Kur gishti tregon hënë, budallaji tregon gishtin. I Ramës, duhet ta pyesësh pse i promovoi ata që u akuzuan se shtin mbi ata që i sollët për t'i vrarë dhe mbi cilët marshua drejt pushtetit tuaj korruptiv. Kur unë punova dhe ja dola të plotësoja 150 kritere të luftës kundër krimit organizuar dhe arrita që shqiptarëve t'i plotësonim një ëndër atë televizijës pa viza në zonën Schengen, zot Rote bashkë me disa tjerë e kishit mendjen se si të krijonit alibit për Edi Ramën dhe për pengesat që ai vuri Shqipërisë jashtë kusht tjetër. Qëndrimin e tij shefi politik i uniformave blu e theksoi dhe në përballje me ish-kryeministrin Berisha. Rasti i Kavajës është trajtuar nga policia e shtetit në momentin zero, pra në momentin e parë për cilin policia e shtetit ka marrë DNA. Publikimi i bërë në rrjetet sociale ka ndodhur mbasi shtetasit e akuzuar kanë qenë të arrestuar. Policia ka reaguar vetëm pas denoncimit që u bë në rrjetet sociale. Ky krim ka ndodhur në tetor. Të gjitha informacionet kanë ardhur në Tiranë, por vendosen të fshehin krimin se për ta përdhunimi është standard moral. E turpshme përdorja për politike këtë rasti për ministren Spiro Palje. E pa imagjinueshme që edhe në këtë foltore, ashtu si në komisionet parlamentare, sidomos të drejtuara nga kjo zonja këtu që është dëshmi e vulgaritetit politik, flitet për një të mitur, heshtni mërzotri. Bo, unë nuk denjoj të them asë një fjalë. Ministri! I gjithi produkti modelit që për 6 vjetë i është servirë shqiptarve në nivel qëndror dhe lokal, thekson Bilyk Bashi. Në vitin 2013, ju a thamë, sollët kriminelet në pushtet. Ka pas nga ju këtu që sot janë dhe ministra që pyesin po kë kam unë kriminel afër vetës. Në fakt e ju a faktuam një për një memra. Kryetarin e bashkisë Kavajës e kishit kriminel përdhunus në grup model dhe ja që ndodhë sot në Kavajë. Se sigurisht e është modeli që jepni ju.